Falëndërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Llojet e dijes rreth yjeve, astronomisë. Studimi i yjeve ndahet në dy lloje: dije për të njohur me disa dukuri natyrore, astronomia, dija e ndikimit të tyre, astrologjia. Dija rreth ndikimit të tyre ka për qëllim se ngjarjet në tokë ndikohen nga lëvizja e yjeve. Nëse dikush beson se yjet ndikojnë vetvetiu, kjo është idhujtari e madhe. Dhe nëse beson se ato janë shkak, atëherë është idhujtari e vogël. Thonjë për shembull, u shfaq ky yll dhe prandaj vdiq filani. Lloji tjetër është për njohjen e disa dukurive natyrore. Allahu i lartësuar thotë: dhe yjet janë shenja me të cilët ata orientohen. Mund të shikosh yjet për të njohur se kur është më e mira për të mbjell të mbjellat, ose për të njohur me stinët e vitit, apo për të gjetur anët e horizontit, veriun, jugun, lindjen dhe perëndimin.